Zonja dhe zotrin, hello u again. Dhe jemi në pjesën e dytë të emisionit, numër 2 të emisionit. Dhe tani do flasim për një gjë të bukur, sepse pardje folën për një nga shtetet më të pasur në botë, që ishte diktaturë kapitaliste. Folën për Singaporin, një vend i cili merrin lekët e dunjas, bënin namin atje, merrnin 85,000 në vit, edhe po të haje që mshakiza sheshit të fusni në burg, edhe të gjitha ato gjërat e bukura në ai kutruri fare. Por ram në të keq, e kupton se u mërzitëm ja 2 ditë, them bo, pse s'vemi shofer autobusin në Singapur njërën tjetrën, sepse këta janë shumë mirë dhe marrin ku 100,000 euro në vit, 133 thoshin ca estimime të ndryshme. Kështu që ne u mërzitëm. Edhe tham, çfarë të bëjmë tani? Tani që të ndihemi më mirë ne edhe sikur jemi të pepar, tham ti hedhim një sy listës me të ardhurat për frym më të ulta. Dolëm te leku. Me gjithë botën te leku dolëm. Më të ulta gjithë botën. E të vemi te lista në fund fare, domethënë afër Shqipërisë. Vendi më i mbaruar. Te vendi. Salak. Ja, mesatari është kjo e botës, edhe Shqipëria është vendi 82. O të keqen. Jamo, ha se paska. 82 edhe. E kanë ngritur kot, po rrit gjë më. Jo, se s'të ngre kot kush po. Po kush më ulte se Shqipëria kjo është në 200 në 200 sot. Në 189 që i numrojnë. 82 mirë është apo keq? Mirë është. Mirë do të thosh. 82 në 182 po. Do me thënë, imagino, sa skuadra ka Shqipëria? 60, ti jesh i 30, i 30 në kategori 3. Në 4 kategori. Mirë jemi. Hajde. Mirë jemi. Gjithë jemi, jemi mirë. Mirë jemi. Ok, atëherë me qenë se jemi mirë. Zgjidhni një numër. Jo, jo. Në fundit është Sudani i Jugut. Oh, po fillon nga fundi. I parafundit është Burundi. Oh. Më lart është Republika Afrikano-Qendrore. Republika Demokratike e Kongos dhe Mozambiku. Pa. Zgjidhni, jo le Mozambikun, se është shumë i shtrenjtë. Do flasim për Sudanin e Jugut. Do flasim për Sudanin e Jugut, ladies and gentlemen. Ai ndam për Sudanin, okay. Sudani i Jugut është ai vendi që marrin 20 euro në muaj. Oh. Punojësit e shtetit, kurse kamarierët marrin një 5 në 10 në muaj. Në muaj. 5000 lek, 5 euro. 5 euro në muaj. Edhe pjesa tjetër e Ballkanit do të është më keq se ne, kjo na ngushëllon thotë. Rrimë ngushëllime vëlla. Po pjesa tjetër e Ballkanit, se Ballkani është çik i madh. Jo, le mos aman. E mërzitë. Le se një gjë ka që Shqipëria është vendi më i mirë në botë, po ja hoq edhe këtë që. Edhe Koreja e Veriut. Vendi mirë është, nuk e shajm dot. Edhe Koreja e Veriut ka më shumë të ardhurë për frym. Siç e shikoni këtu në fund është Sudani i Jugut, Burundi, Central African Republic, Democratic Republic of Congo, Mozambik, Niger, Malawi. Koreja e Veriut këtu në vendin 182 në 189. Kë kemi një vend para e një vend mbrapa ne. Liberia, Çadi, Madagaskari, Afganistani, Somalia, Jemeni, Sierra Leone, Eritrea, Kiribati. A sikon që kam keq? Ishit Solomon, Zimbabwe, Mali, Burkina Faso, po këta s'kan vetëm rërkan. Togo, Gambia që ka vetëm lumi, Siria që është mes luftës, Vanuatu, Guinea Bissau, Rwanda, Haiti, Uganda, Lesotoja, Guinea, Wallis and Fortuna, Papua New Guinea që zihen akoma me shkopin, Comoros, Tanzania, do me policia ka shkopin më. Shkopin rrë. Ska shkop gome, eh? Ska shkop gome. Ska gome, ku ka gome ati. Sudan, Etiopi, Timori, Lindor, Mikronezia, Zambia, Sao Tome, Benin, Senegal, Kamerun, Nepal, tani ramë në të butë mirim. Myanmar, Tajikistan. Fillon të zbutën. Po ato pse janë hapësirë aty? Apo janë një shtet? Këto dyja? Po, nuk janë shtet. Po janë vende gjysmë pavarura. Njuaja. Gjysmë pavarura. Ata para nuk kanë për shkakun shtet. Si mund të thoj që është pavarur? Si, si. Çfarë flamuri ka Njuaja? Njuaja ka atë britanikun, është pjesë britanike. Është Economy of Njuaja, whatever. Ka një të verdhë me britanikun majtas. Flasim këtu Kambodxha, Marshall Islands, Nigeria, Kirgistani, Samoa, Kenya, Palestina, edhe Shqipëria. Ja ku e keni Shqipërinë, meqense më the. I kemi parë 1 miliard. Më lart kemi Bosnjën dhe Armeninë dhe Turkmenistanin, që është diktaturë, dhe Iranin. Me të ardhurat për frym, ju japin edhe me Brazilin që ka favela. Po poshnes kush është? Edhe më lart kemi shishi dhe Maqedoninë e Veriut dhe Gjeorgjinë e kemi më lart. Dhe Bielorusinë që është diktaturë kemi më lart. Edhe Serbinë, edhe Malinezinë më lart këto. Jo, da jo. Ja ore ku ke? Ja. Ua, shikon atë. Edhe Bullgarinë më lart normale, është. Kurse më poshtë nga Shqipëria kemi Kolombi, Botswana, le, është San Martini këtu. Është San Martini? San Martini? Një qullim maruar që s'ka as vapor. Botswana, Gaboni, që do gabosh po të vesh, San Lucia, Barbados, edhe Azerbajxhani që kam këtu se ne. Ekuatorial Guinea, Suriname, do më thënë jemi në një nivel me Surinamen, edhe me Moldavin.
E më lavjash më keq, po, bravo. Me Fijin, South Africa, Peru, Indonezia, për njerëzit. Po mirë, pse Kosova që ka më poshtë, vendi 97. Po, si jemi në një nivel me Surinamin, as top shëmbullimi në një nivel me ato lart. Po jemi ato lart. Jo ato lart. Paraguay, Palau, Mongolia, Dominika, Ukraina këtu poshtë mes të luftës. Në ato Ukraina që kanë keq se na. Po është në luftë. Është në luftë, po ka qenë më keq, po. Jo, jo. Ajo ka qenë më mirë. Ka qenë më të ardhurë për frym ka qenë, është e vërtet. Po kur të ardhurë totale është gjithaj vend. Shqipëria vendi 82 më i pasur në botë. Jo vendi 100 më i varfër në botë, po vendi 82 më i pasur. Maqedonia është mirë, po ka probleme nacionale se meritojnë me më shumë se ne, bëhen më shumë se ne. Nuk e di, unë di sa janë tani, si di problemet që kanë ata. Okay. Nëse meqëse tham këtë muhabeti, ne vendosëm përfundimisht që të flasim për Sudanin e Jugut. Vendi më i varfër në botë. Sepse Sudani i Jugut ka marrë pavarësinë siç e dini në 2011, po filloi lufta atje dhe lufta civile se donin t'iknin nga mirëmëngjes. Mirëmëngjes, do ditë mbar Paçi, ju përshëndes nga Saranda. Mirëmëngjes, mirëmëngjes Morgan, do tjetër mirëmëngjes. Sa ju që sapo erdhët, po flasim për shtetet më të varfëra në botë dhe një prej tyre është Sudani i Jugut që mori pavarësinë 2011 dhe që atëherë është bërë cop-cop sepse ka akoma luftra civile njërën tjetrën. Ekzistojnë. Montenegro mbahet me vende turistike se pjesa tjetër s'kan buk të hanë. Po të ishin tërë vend turistik do ishin Itali tani. Normale që do ketë mirat këqia. Po në online për Amerikën thotë dhe shkon jeton në Sudan të Jugut. 5 euro la në muaj kamarieri. Tani ekonomia e tërë e Sudanit është 3 miliard po. 2009. Në aqë është e tërë atë, më sa, një milioner vete ja merë. Edhe kanë 60 milion lop dele edhe dhe i përshumë, 60 milion. Kanë instabilitet, kanë korrupsion, kanë vrasje, kanë lufta civile, kanë qeta, banda, njërën tjetë. I pas ka gjitha përfshime, nuk ka partizan, të tëra. Të po, kiqe. Tiranën, Dinamën. Po, me 10.000 km rrugë të shtruar, po Sudani gjitha i. Tani, Sudani që thoni ju, që t'u a them këtu 7 bilione kishtë ato të ardhur përfim, ka krye qytet Juba. Juba është një vend si t'u a tregoj unë prit, t'u gjej një fotografi të mirë të Jubës. Juba është ky vend i këtu dhe kjo është fotografia më e mirë e Jubës. Është jo pjesë e paskuqanit, është shumë e bukur. Ai tymi çfarë simbolizon? Industrinë e vetme që të fabrikës së këpucëve që kanë atje. Really? Po jo e vra që duan këpucët atje 50 gradë, qafët këtë me shapka lëvizin. Po digin plerat. Juba për këtë bebe që nga si të ta thëmë unë, si qafë e gjashtës, për këtë bebe si qafë e gjashtës. Shtu gjashme? Nuk e shajmë, po themi për më të mira. Okay. Tani është e fundit në ekonomi, e fundit në GDP per capita, e fundit në GDP, e fundit në mirëqenie njerëzore, e fundit në inflacion, e fundit në deflacion, e fundit 76% e njerëzve janë poshtë nivelit të varfërisë totale. Okay. Gjysmë e popullsisë merr 2 euro në ditë thotë poshtë, se s'bën, por tani e kanë ulur në poshtë akoma. Human Development 0.385 me ulta, indeksi më i ulët, vetëm që kanë njerëz. Eksporti 1 miliard, importi 3.7 miliard. O të keqen. Ku i gjejnë lekët? I don't know my friend. Më thuaj ti mua ku i gjejnë lekët. I don't know. Nuk e di. Jam prisi Suadis, më çojnë 100 euro që të japë një misi që bërë këtë skemi. Qështës jam unë, për. Kush është? Kush jetë podcasti? Podcasti mund të ashoj është Aventura TV. Mund të ashoj është këtu si që shikon. Ose mund të ashoj është në Tibo. Në televizor, lan, Tibo të kanali 269, se flasim për South Sudani. Është emision më njezi, nuk është podcast. Podcasti është vetëm audio. Ne jemi live. Podcasti regjistrohet zakonisht. Ne jemi live. Kështu që s'është podcast. Podcast kam qejf të bëj, po nuk është podcast. Është videocast. Video. Jo, dhe ai është me regjistrim, kurse kur e ke live është emision. Është ky stil emision radiofonik, themi të vërtetën, pavarësisht se kemi është talk show se nuk kemi muzikë, se s'duam të kemi muzikë. Tani moton e ka Justice, Liberty, Prosperity, domethënë Justice i thon drejtësia. Drejtësi s'kan këta. Liberty i thon liri nuk kanë, dhe Prosperity i thon prosperitetit, as prosperitet nuk kanë. Ai duket i çike ironike. Gjuhën zyrtare kanë anglishten, sepse kanë dhe ca gjuhë tjerë që smirën vesh, jo, po Dinka, Nuer, Bari, Murle, Luo, Madi, Otoho, Zande, edhe një 60 gjuhë të tjera. Janë 60% kristian, 32% tradicional, 6% islam dhe 0.4% të tjerë. Ata që janë nga Sudani i Jugut, quhet South Sudanes. Ata që marrin 5 euro në muaj janë më normalet. Gjuna
Tani autonomin e morën, e deklaruan dhe e morën në 2011, në 9 korrik, bravo. Janë 600.000 kilometra katror. Oh. Si vën? Ne jemi 28.000. Oh. Janë 20 herë më shumë se ne. Ue. Më shumë se ne, 22 herë. Më shumë se ne. Popullsinë e kanë 12 milion. Oh. Janë 80 në botë. Pas kanë fajë këta që që kanë fundit. Densitetin e kanë 13 veta për kilometrë katror. Sa ati është Sahara, e tërë, s'ka, është shkërtir. Gjdo hanë. Sepse këtu dhe mos t'kesh buk t'hash, puj, a bën e mbil domatja me gjithë respektin që i thonë. Mbil e domatja, më la. S'ka i hetë një gotu një gjë, kur sa ati s'ka nuk, gjdo i hetën. Plus kanë luftë në civil e veni vrasin një rënd tjetër e mbil domatja një. Mendo që mund... E pleron, e bën... A, po thot, në, për ushimin e bimës. Nuk ka, mor. Bëj... Ata që jep natyrës, ha? Po, si që po lopa. Njerëzit jetojnë atje, po, kështu që ujnë e pinë. Si do qoftë, mos e hedhin. Shoku im thot ka punu tek ushtria amerikane në Sudan të Jugut. E shikon ka edhe ushtrit e këtyre amerikanët njërën tjetër që venu marrën gjëra. GDP-a 326 thot kuj dolar në vit. Do me thënë një 25 që në muaj. Mesatarja. Mesatarja, do me thënë këtu njëri mesatare në ka 700 thot që verria. Po këtu s'merë njëri 700, marrin 350. Që që në qëfëse e mesatarja 725, marrin 2.000 gjusëm. 2.000 gjusëm, 30 dit pun, 30 cent në dit, 20 cent në dit. 20 cent në dit. Marrësh 400 lek, 400 lek për një shqiptarët në dit. Të marrësh 400 lek shqiptarë në dit. Edhe, kanë dhe internet, marron me .sc, South Sudani. Më fali që, dhe më thonë, gjitha të luft pas kanë dhe internet? Ore kanë të drejten e të patë, si s'kanë, moj kanë që verri njërën tjetër, përse mos të kanë internet. Tani e kanë të nga dalë, po e kanë. Po atë të internetit të japin të uajt, nuk të jep vete. Në gjithë dojrë që bënë shtetë, të jep a i asociacioni të LDS, edhe ajo me Aizon, edhe të tjera, edhe të japin. E numëri telefonit fillon me 211, me plus 211, po të mori njeri me plus 211, ta dini vlaj që po hedhë rogën e vitit për të bërë telefonat me Shqiprin, kështu që mos e hapni. Mirë, po 1 euro ka vlerë në 1 milion me lekun e tyre, po do të blej iPhone ajta zë, mos e Samsung, qa vlerë ka, nuk e ka të njëjtën? Po do të blej një pasaport ajta vi, po do të marrë një autobus për të vajtur qik më poshtë në Mali, apo në Chad, apo se në Sudan zvete do të si për andaj. Lojtari më i mirë Sudan thot vjetë mori 100 megabajt internet me qekë. No. Që si talë. Jo, flasim për South Sudani. Sudani shumë mirë se sa Sudani jugut. E hoqin qafe ata. Edhe kanë atë Liberation Army që është ajo SPLA-n, e këton luftrat e civile, kanë të gjitha ato problemet që kanë të tyre, edhe është e gjitha me është dhe indarë. Kanë një pjesë e ka shteti, një pjesë nuk e ka shteti, kanë qetat e këto. Por kanë të paktën një lloj, si ta thuash, një lloj shteti të bërë atje. Edhe po më shumë ngelen tek ajo pjesa e tradicionale edhe të gjitha këto, këto si se kanë atë. Shumë, ha? Do po ti ato je tazëm se lindot atje çuna. Ç'a do merresh? Si? Do artistë shoh. Ç'a do bënit? Do artistë shoh. Po nuk i këndot mos e janë ku vete, është diktator. Do artistë shoh Allah se ha. Si qarë atisën persona për shumë që bën të parë të tanë që ikën nga Shqipria në 97-ën, për një dhe gjë. Ikën në 97-ën që e fush me lullë e latë i ke, po si ikën në 60-ën. Për ishë në hapë magazinë ato jullë, në 97-ën, kërciste plumbi, filloj, lufta. Po, si tështë e njëri në kufi më si këse po, të vështetit. Po, si shë ndaluar. Si shë ndaluar? Kishë ndaluar njëri të kaluar kufirin në 97-ën. Në greku, ande, po së ndalon dhe shqiptari këte. Ke edhe viruset më të rënda, thot si malaria të tjera ndaj, po? Në jo fillo paraziti kaq, sakrau im. Ku? Paraziti sakrau i që atë. Parazitet janë e uroblaj që s'ponojnë. Po para aq i ke... Krimbat të... Më fali qik. Krimbat të stomaku këto, nga se dalim? Po jo sakrau jo, që e bërë... Ke, eksiston mundësia. Po tjara, vashtë tjara. Eksiston mundësia, më pëse. Tam të se prashti, po jo ta... Po jo ta bësha qevra, ti e brezi ata worms. Sa e ngriti nese në disa gjera që ndodhin apo ka ndodhur në Sudan e Jugut, veç se nuk ka lek për hiç gjë. Luftën që kanë bërë ata deri në 2005-ën që sikur e ulën çik, Sudani me Sudanin e Jugut e kanë filluar që në 1955-ën. Domethën ti lind, bësh 20 vjeç vetëm luftë, ti se di pse lufton fare. Që e kanë bërë luftën këta të tjerë, ti nuk e di fare. Ora nuk ka qenë vetëm luftë. Të i bje të programohet e i personit, ti duhet të rështë vetën luft, e ke buke falas kur vetën luft. Ushtar ha bukt pak të kërështë.
Ka rënqyri. Që vjen ata, po. 98% të sudanezëve të jugut votuan të të hapen, të iknin nga jugu. Edhe e morën në 2011 në shteti më i ri në botë, kurse shteti me emrin më i ri është është Eswatini që ndryshojnë nga Swahili. Po ky është shteti më i ri në botë 2011. Apo ka ardhur një tjetër shtet? Jo. Varet se tani nga emri mund t'i ke ndryshuar në njëri të këton. Ajo është. 80% thot në vendet rurale jetojnë me më poshtë se 40 cent në ditë. 82% të sudanezëve të jugut jetojnë poshtë nivelit të varfërisë, 82%. Kurse këta 18 të tjerët punojnë për shtetin, ose ushtar. Shtëpit i kanë bra me drasa, thot njëri. Unë do kisha biznesin e shapkave, thot. Biznes e shapkave. Edhe me gurë, thot. Po të flasësh me shokun tim, tregon shumë gjëra për Sudanin e Jugut, po nga ana e pikpamjes amerikane. Nuk tregon anë jetesës, ata nuk kanë një lloj si çan. Gjithmonë tregon versioni më i mirë. Tani konserva me fasule. Tani, si s'ma tha se si do, çfarë do bënit po të ishit në Sudanin e Jugut? Po hiç atë që bën të tjerë do bënim, çfarë do bënim? Ça? Po do kishin vajtur ushtar, do hanim buk atje, do luftonin për atë që nuk e dinim pse po luftonin. Ti do luftoje kurse ti do arratisesh. Arratisi direkt. Kush këta arratisesh mo, ky do dezertoj kollaj fare ky. Se di ti që më shumë vriten kur dezertojnë në luftë sesa ata që përpiqen për shembull të kanë janë përpjekur të kalonin kota e verit gardin. Po dezertove të vranë vëlla. Armik bash direkt. Armik i popullit, jo. Ku do vinjë, do dezertojnë një kolajt. Po gjithë dezertojnë në buri, do gjithë artisë. Po dezertojnë, ha? Artisë, ha? Kur të nisi lufta Shqipëri. Pavarësi se janë të varfër. Edhe shiko të dezertojsh njërë. Pavarësi se janë të varfër, do të që të varfër, të varfërit në botë. Kanë shumë burime natyrale. Nili kalon për mes Sudanit Jugut, se kalon, i kënë qënë mesi Afrikës dhe Erisi për atin. Kanë naftë, kanë mermerë, kanë alumin, kanë hekur, edhe kanë dhe flori. Por, si nxjerrën dot, kanë shumë vaj edhe është ekonomia shumë. Paqja kanë, ekonomia e shtetit është kështu, naft. Edhe po vinë investitorët e huaj, u japin lek këtyre, këton tek jap 1 miliard ai të investoj, jep 1 milion këtij tipit me kallash në dorë dhe bën dhe kryeministër atë do super unë jam thotë. Mret, whatever. Edhe i marrën të huaj, domethënë vënë i rrepin të huaj edhe këta vdesin për bukë. 85% e punës është nuk marrin lek, 85 njerëzve, s'marrin lek, domethënë punojnë çoban. Me lok ta zon, për veten e tyre, po nuk marrin lek me rrog, domethënë. Edhe nuk marrin asnjë lek nga kjo nafta njërën tjetrën që në shkollat, na si shofer me lek me këto. Bëjnë vetëm punën e tyre. Jan në punën e tyre dhe hajtë shëndet. Uj nuk kanë, kanë shumë pak sanitim, domethënë pastërti e këto edhe spitale këto nuk kanë. Në 2019-ën gjysme Sudanit të jugut kishte akses. Do të çik akses në ujë, do të thënë akses kesh 2 orë të ecësh me këmbë. Ujë thon të kesh akses. Të tjerët s'kishin fare. Nuk kanë akses, po. Edhe 10% e popullsisë kishte akses në pastërti normale. Po ka vajt USAID ata amerikanët atje, edhe u dhan gati 1 milion sudanezëve të jugut ujë. Ose akses për ujë më të mirë. Qose kishe ti burimin 2 km lart, të ndërtuan një 500 metra afër, edhe mund vesh për 5 minuta, pish ujë paktën, të mbushësh ujë. Se ujë duhet për të pastruar njërën tjetër, duhet ujë, domethënë, në momentin që ti s'ke ujë, atëherë kupton se sa shumë të duhet ujë dhe sa ujë përdor. Po. Ç'është e vërteta. Sudani është një orë para nesh, Sudani i Jugut. Mund të jetë. Jo, një lloj me ne është në drejtim kështu. Po mos është me orën e grekut, po. Kujdet. Një orë para. Jo, ndryshe se... Po. Domethënë. Jo, po them për orarin, sigurisht ndryshe në pjesën jugore të Afrikës. Ne pas e ndryshojnë meridianet përndaj. Ato, që shumë, ne fix meridianet, jo paralelet. Ka të drejto? Të drejt ka, që ka të drejt ka të drejt, po. Kortova tani, po, nuk kanë akses në spitale këta tipat. 2.6% e buxhetit të shtetit vete për të buxhetit. Ça buxheti kanë ata bonet? Për antik zemra vetëm që spitalet edhe për sanitacionin e këto. Kishin dërguar një njerëz në spital, ata thotë ishin habit mjekës se zakonisht nuk shkojnë në spital cilët mjek vllai. Ai që thotë hajde se jam magjistar, ha këtë gjën. Ato quhen tal. Çfarë bëj olla se më dhën barku? Habuk.
Talisman, si quan këtë? Po, kanë vajtë ata Doctors Without Borders, atje po që të bëjnë ata, të shkretë? Doctor i shatit. Sepse e kanë problemin në abrëna me sa duhet. Kishin 19 projekte në Sudanin e Jugut këta. A unë e kam menduar njëherë që të vete vullnetar për këtë Doctors Without Borders, po duhet i është doktor. Nuk vete do të këshu. Mund bësh një kurs për shumë për ndihmës infermiere dhe vete. Po gjitha jo frika nga malaria, nga njerën, ku diun. Nga... Se në emrin malaria dhe jo moslaria. Moslaria. Kudion, kur të fillosh udhëtimin në Kosovë, ke video të YouTube, la pa e paru videot ati, mos më pyesni më, kur dovi. Video të i keni në YouTube, kur dvena 100k video, dovi ku të doni. Kur zven 100k, ju më pyesni atë zvini, pa thë, jull, kur dovi shë në vlorë, vi, unë në vlorë, si shikoni video. Hajt. Po, 60% e popullsisë nuk ka buk taj, s'ka buk për nesër, të ketë qipë shumë. Okay, e si mbjetojnë pytja. Do ngrijet më shumë në vitet në vazhdim, thot. Në 2020-ën këto njëjë që ndihmoj 500.000 thotë njëjë që fikse atje vetëm me ushqim, po çfarë do bënte? U dhan programe me 300.000 veta që të mësojnë si të mjellin domaten, si ta mbajnë, si njërën tjetër, se gjoja s'dini këta, edhe vajtën i vranë, më morën tëra dhe pasaj. Nëse, edhe pritshmëria e jetës po rritet, ishte 56 në 2018-ën. 56.1 vjet. Aq jetojë mesatarisht 56 vjeç. Në 98-ën për shkakun ka qenë 48. Aq jetojë mesatarisht 48 vjeç. Domethënë, nëse ti ishe mosha jonë, ishe njerëz i zgjuar, se kishe vjet eksperiencë dhe shumica nuk kishin aq. Edhe akses në edukim nuk kanë. Domethënë, shkolla afër njërën tjetrën, 70% e sudanezët vetë jugut nuk kanë akses në edukim. Fare, fare. Nuk kanë vdesin ignorantor. IQ-në kanë 45 poshtë. Jo, jo. Po që ajo radio? Si thoi, ignoranca është bekim. Ignorance is bliss. Si, ignoranca është bekim. Shë thonë? Po. Ok, ignorance is bliss. Ok, bekim. Bekim. Ignoranca është bekim dhe padituria është lumëturi. Po. Shë thonë? Në shqiptarët janë të lumëtur dhe të bekuar. Po, është një vend që skadet, si që tini, është mund mes të Afrikës atje, normale. Mori pavarësinë, siç e tham 2011-ën, 11 milion veta, 12 milion veta pa popullsi, ka gjithë ato vende dhe grupe diverse, flasin gjuhën e njëri tjetrit, bërtasen, ulërasen, vriten njërin tjetrin. Edhe në gjëra të tjera që ka Xhuba për shembull, që shkruaj qyteti Uatregova aty që po është në anë të Nilit, sepse shumica e qyteteve duhet të jenë në anë të Nilit atje. Edhe atje gjmarrinuin se përndryshe Paulo ku do vesh. Tjetër gjëra që ka, ka 60 grupe etnike, ndaj zihen me njëri tjetrin se merren vesh. Ata jo do bëjmë kryeministër, jo do bësh ti, jo do bësh ti, ku diun. Më të shumtë nga grupet etnike janë këta, grupi Dinka, kanë 4 milion. Kanë naftën, kanë si çast kjo ultësira e muzeqes Balt quhet. Që është vend këtu. Si u thonë, zhëma u thonë këtyre. Një vënd që është me balt, më, ecën edhe është balt. Vënd me balt, pritëris. Vënd me balt, la, vënd që ecën edhe nuk është vënd i fort. Kënet, më. Kënet, kënet. Këneta? Po, këneta me madhe në Afrikë, mund të ndodhet në Sudanin e Jugut, është 30.000 km katrore. Oh. Po, edhe kënetat, si që dini që kanë? Mushkonja që shkonja qaka? Malaria. Malaria qaka? Malarike. Malarike. Malaria qaka? Shë nuk ka malaria. Në vë të keqë. Ne në malaria nuk kemi në Europë, sepse bëjmë vaksinime. Kemi patur. Po ka të gjithë bëjmë vaksinime. Ka patur Shqipria në kota në verit sa të deshe. Mushkonja? Malaria. Malaria, ku e? Po, së të mos kuru nga tharje kënetës maliqit në. Traja fusha korqës shikon ti e gjitha kënet ka qenë. Shikon ti që e ke parë dy erë. Tani veç atyre normale që ka dhe elefant, gjirafa, hipopotam, shimpaze. Do me thënë, ke frik që tjetosh atje. Ke frik nga mushkonjat. Frik do t'hanë mushkonjat. Do me thënë jetosh me frik. Do kërcas lufta, do t'vrasin në lufta. Ske lek t'hash buk. Ske uj afer, akses në uj. Ke elefant, gjirafa, hipopotam, shimpaze, krokodilla, njërën tjetërën. Është survivor. Not bad. Është survivor. Survivor. Nuk ka survivor. Nuk ka nevojë të organizojmë survivor, nevojë ka vetëm të vëmë kamera në Sudanin e Jugut. Nuk ka. Po, është aq keq saqë do të bësh survivor e ti apo të mbledhësh shqiptarët të rinë pa buçar thua Allah.
I kështu da një jugut atje. Shpete, yeah. Shpete, ke bërë episodin, mund t'aja pësh live 24 për tërë vitin. Ka internet për 24 orë. Jemi ka, sa e ka? Për shëndesim nati kishe... Dajon, ladies and gentlemen. Sa kishë shpicin e internet? Jemi duke folë për Sudanin e jugut, ah, okay. Edhe për të mirat edhe të këqia që ka atje. Sot s'ko ka kapelja mu. E, miro mirë. me ngjyrat. edhe për gjitha të pjesën, është vendi më i varfër në botë. Nuk e di se si do dilni ti u çuna. Ka një trashëgimi shumë të madhe muzikore apo traditash, sepse ata jetojnë në mënyrën e vjetër akoma dhe se kanë lëvizur, sepse po ta lëvizni normale do lëvizte dhe ekonomia. Kanë muzikë të ndryshme, ata që bëjnë au au. Mos ke mutata. Au ha. Edhe. Njeriu përshtatet kudo, thot njëri. Po, po, ti jesh atje të zihesh dhe me elefantët dhe me mushkonjat njëkohësisht, të mos të dish çfarë të marrësh sniperin apo ladies and gentlemen, Nati Daja, the hero of the day. Edhe të zihesh dhe me këta amerikanët, dhe me sudanezët e veriut, dhe me grupet e tjera. Përshtatet njeriu, po ne të shkretë, thot Survivor e kemi pas nga halli. Po, po, ne kemi rënë në të butë, po rri, rrisi jemi rregull. Mos të kesh dhe edukim, mos dish të lexosh, domethënë shumica e popullsisë nuk di as të lexojë, as të shkruajë. Ku do vesh? Ku do ikësh? Ku do që thuati do arrati se ku do vesh? Ti s'di se ç'bëhet në botë. S'ke bër gjeografi në shkollë që ta dish që këtej ke shtet, andaj ke shtet ku do. Si ta bësh, ha? Agrikulturë bëjnë, miellin on gjë, kanë shumë lopë dhe gjëra, ato mirën. Edhe peshkim. Peshkim. Dalin peshkojnë han bukulla. Marrin, domethënë mase s'kan lek, po peshkun e zën, për shkakun. Okej, okay, jetë minimaliste. Po, kanë kuzhinë. Minimaliste fare. Minus. Minus. Kanë kuzhinë tradicionale të ndryshme, normale, gatuajnë çfarë duash, ti më shkonja të skuqura. Tarantula të pjekura. Kaq. Gjarprin. Kaq. I bëre shumë pastaj. E mirë. T'japim ide, çfarë them. Po, edhe elefanti, emigrimi i elefantit është një fenomen natyral në Sudan. Elefant Sud. Po ku emigrojnë elefantët po ashtu? Lejohet i vrasësh elefantët? Po dihet që nuk lejohet. Që ku ka dalë ligji për gjuetarë që dhëmt elefantit, supozohet të shiten për ilaçe për gjërat. Është bë kanë përralla shumë të bukura, normalisht se s'kan televizor çdo vjetër, çdo të thënë. Imagjinatën e kanë. Imagjinatën e kanë se ti jetosh atje valla pa imagjinat, ti ikën atru te kokës. Shef njerëz që nuk shifën. Edhe poundi, se punojnë me pound këta. Pound i Sudanit i Jugut, po siç është dollari australian që është ndryshe, për shkak është pound i sudanez, që është nga më të dobët në botë sepse ka një hiperinflacion. Mm-hmm. Edhe i kanë sot një kështu bën një dollar, pastaj bën 50 cent, pastaj bën 0 ose gati te 0. Gati të gjithë dinë të paktën të mielën lopën, minimumi, sepse si do hash buk. Shumë prej tyre thotë që direkt nuk ka nevojë as tazin asgjë, kanë fituar imunitet edhe mund e pin kështu një herë mirë. Ja. Kam parë dhe unë që e pin direkt te lopa, no? Tak tak. Nuk e parë ti njerëz si pin te lopa? Jo, kam parë. Pse të duket e shpifur? Kam parë unë në Shqipëri. Po tani kur zë halli. Jo, kjo është mësu domethënë të zjeti çiki. Jo, unë jam thonë mos e pi fare valla. Si mu? Mendoj që trupi njeriu s'ka nevojë më për çumësh. Për çumshit nën, skaq. Po kalçumi nga emer apo thoj. Po kosi nga. Po lëri më. Po ti. Po ti, po njeriu i ditur. Tani, se si shton dhe veganët. Pra absurdmi, ha, se musullu dhe ganët. Vici, pas një viti që pi lop. Pi më qumë është të rjetën? Nuk pi më të rjetën. Jo, ta the. Macja, qëni, të gjithë ta mamallët, si tonë, si u thonë këtë rënë shqip. Nëjse, të gjithë të kafshët që binë qumë është. A, gjitarët. A, e ushqenë kalamajnë të rjetën, a pinë qumë është? Jo, vetëm kur janë fëmi pinë. Pse ne, pas i marojmë qumë shi një vjeç, dy vjeç, pse pim qumë është ne edhe 20 vjeç, ha? Edhe 50 vjeç ulemi pim që mos prap. Kemi nevojë për kalçum, kaq. Po e ke marr ato ti nevojat i ke marr ti i vogël më valla, çete ju. Po lopa, po vazhdon valla. Si vazhdon u burr? Po si vazhdo? Ka mungesë u burr. Po si pas ke mungesë kalçumi çfarë thua? Po ka njerëz që ka mungesë kalçumi. Ua, apo dhe. Si apo dhe më valla. Çfarë them? Është vërtetuar shkencërisht që njeriu ka nevojë vetëm për çumsin e gjirit të nënës valla. I ka marr të gjitha ato parametrat e dora gjatë atyre 2 viteve apo 1 viti e gjysmë apo 1 viti sa mund të rinë në gjë, edhe kaq vëlla. Nuk ka nevojë për më tepër. Nëse ti pastaj dëshiron të marrësh kalcium, s'ta thon të pish qumë vëlla, do ta marrësh nga në produktet e qumësit që janë gjalpi, që janë djathi, që janë kosi, që janë gjiza e të tjera e të tjera. Sa pa e ke marr kalciumin prapë. E kupton? Do ta kuptoni, nuk bën.
thjesht për faktin që qumësh. Po ti bësh vizitat lopës të del minus në kalcium. Po, se si, po kishte shumë kalcium do kishte kocka të forta dhe do ngrihin dy këmbë. Ndaj. Po. Ka një numër shumë të madh refugjatësh, ata që duan të ikin edhe ka bën rrugës për shembull. Sudani i Jugut. Edhe nëse na ke që mos më keq se sa më poshtë ikësh aq më keq ka. Ka edhe më keq se mundja është sporti më i njohur në atë. Që ndryshe dhe Lukaju. Kapen munden me njëri tjetrin edhe hidhen në kënet. Kaq, se s'kan shumë interes normal. Po. Po që është sporti eventi radhës. Fun fai. Luftë civile atë tëra. Po. Sudani i Jugut ka një numër shumë të madh të ushtarëve kalamaj, japën 12 vjeçit armë dhe i thon jepi vlla. Mbaroi këtë fshatin edhe 10-12 vjeçar bashkë mbaron një fshat të ri na fillim i thon. Bëqe kompetenca vlla. Edhe ka një arkitekturë shumë të bukur, me kasolle me kasht edhe me gur. Edhe densiteti është shumë i vogël. Nëse ka keqë mos më keqë të thëmi tani, kjo që këto ishin gjërat kryesore që thamë për vendin më të varfër në botë, Sudanin e Jugut, që paguen një 10 në muaj, një 15 në muaj, një 5 në muaj, ata që paguen, sepse shumica nuk paguen fare, sepse punojnë me dhitë e tyre dhe handë, buke dhe pinë ujë atje. Ojnë a këneta në rastin tonë. Ka të drejtë Donaldi, sepse pasi rritemi nuk e përpunon trupi qumështin ashtu si të vegjil, po. Për laktosin toleran, pasaj. Donaldi thot një mesaj më poshtë. Mënge se kalciumi të shumë e shpesht në njerëzit. E shikon. Se ka për shumë laktosi intolerant ka... Zeu në ju sa të vemin e në reklam. E të kthehemi me një tem shumë të bukur. Si të shiesh pa lek besoj. Që shqime mund të bësh. Si qa teme mua bet qa tipit. Jo fotot e rrume jo, qa mund të hash në Survivor. Se dobim Survivor. Jepi fotëna s'ka gjë. Qa mund të hash që mos të rrish pa buka ato 10 dit. Vemi për një reklam edhe hajtë se dhe i flasim. Ja zinë këta komente. Doftoni mua të athe mund të thot për kalciumin.